Ne jemi në Jezusit, unë ju drejtoj sot në një lutje në vetën e parë, sepse në vetën e parë ka një fuqi tjetër, dhe prandaj unë lutem që dhe ti ta bësh këtë lutje në vetën e parë. Zot, faleminderit për këtë muaj, faleminderit Zot për jetën, faleminderit për këtë javë, faleminderit për mbrojtjen dhe udhëheqjen tënde Zot. Zot, fjala jote thot tek Isaia 43, rreshtit 18 dhe 19. Mos kujtoni më gjërat e kaluara, mos shqyrtoni më gjërat e lashta. Ja, unë po bëj një gjë të re. Ajo do të lëshoj deg. Nuk do ta njihni ju? Po, do të hap një rrugë në përshkretë të tjerë, do të bëj që lumenjtë të rrjedhin dhe vendet në vendet e vetmuara. Prandaj u at në emrin e Jezus Krishtit. Kërkoj që këtë javë të bësh diçka të re në jetën time. Unë refuzoj të jem i bllokuar. Unë refuzoj të jem i izoluar. Unë refuzoj të jem e pafuqishme. Unë refuzoj të jem e smur. Unë refuzoj të jem e varur nga situatat. Unë refuzoj të jem e varur nga njerëzit. Unë refuzoj të qëndroj në këtë situatë ku jam sot, sepse ndihma ime do të më vijë nga ty, o Perëndi, dhe do të më vijë andej nga nuk e pres. Në emrin e Jezus Krishtit, ti Zot do të më ndihmosh dhe unë nuk do të kem frikë, sepse është shkruar. Perëndia na ka dhënë nuk na ka dhënë një frymë frike, por forcë, dashurie dhe urtësie. Prandaj o Zot, unë deklaroj sot në emrin e Jezus Krishtit që nuk do të kem më kurr frikë. Dhe çdo agjent frike që armiku do që të më friksoj, në emrin e Jezus Krishtit unë e lidh, sepse është shkruar. Tregoni të fortë dhe trima, mos kini frikë, mos u tremni prej tyre, sepse Zoti Perëndia yt është ai vetë që ecën me ty. Ai nuk do të më lërë dhe nuk ka për të më braktisur. Po, Zot, kjo kohë do të jetë e bekuar. Ti, Perëndi, je me mua, sepse fjala thotë që unë do të shkëlqej. Sot më shumë se dje, nesër më shumë se sot, sepse Zoti është drita ime. Në emrin e Jezus Krishtit, unë qohem sot dhe do të shkoj nga lavdia në lavdi. Çdo fuqi që pengon dritën time dhe pengon zhvillimin e këtij dekreti të lidhet në emrin e Jezus Krishtit dhe të hidhet poshtëkëmbëve të Krishtit. Fuqia e errësirës që përpiqet të më pengojë në shkëlqimin tim ka dështuar tashmë çdo plan i të ligut për të penguar misionin tim. Në emrin e Jezus Krishtit ka dështuar tashmë. Po, ka dështuar në emrin e Jezus Krishtit sepse është shkruar. Sepse me Perëndin s'është asgjë e pamundur. Prandaj o Zot, në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj që në emrin e Jezus Krishtit unë do të jem në gjendje të bëj gjëra të pamundura. Të pamundura për njerëzit sepse Zoti është me mua dhe për mua. Qielli, i gjithë qielli punon në favorin tim. Ushtria qiellore është në favorin tim. Dhe kushdo që kërkon të më pengoj në suksesin tim, në emrin e Jezus Krishtit unë urdhëroj të thahet me rrenjë dhe të mos ekzistojë më. Kurse unë do të lulëzoj në të gjitha drejtimet. Unë do të qëndroj shëndetshëm pasi shpirti im është një me Zotin. Në emrin e Jezus Krishtit, favori prosperitetit do të vijë mbi mua dhe çdo gjë që unë do të bëj, do të ketë sukses. Shkrimi thotë që unë jam e bekuar në qytet dhe në fshat. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj që do të kudo që do të shkoj, do të shikoj bekimin. Kombet e tokës do të më quajnë të bekuar. Në emrin e Jezus Krishtit kam vendosur, Zot, të jem bekim, sepse ti je bekimi im. Amen. Dhe ti, Zot, ke vendosur të më bekosh. Dhe në emrin tënd, Zot, ti do të kthesh çdo mallkim në bekim. Trupi im është tempull i shpirtit shenjt. Prandaj sëmundjet do të digjen në pranin time. Dobësit do të thahen në pranin time. Mallkimet do të bëhen hi në prezencën time. Vetë vdekja do të vdes në pranin time. Aksidentet do të digjen si kashte thatë në prezencën time. Trishtimi, frika do të thyen në prezencën time. Sepse në emrin e Jezus Krishtit, Perëndia më ka bërë si zjarri që konsumon. Në emrin e Jezus Krishtit, unë deklaroj që jam e bekuar për të bekuar. Në emrin e Jezusit. Dhe unë ju bekoj dhe thuajeni këtë lutje në vetën e parë. Zoti ju bekoftë.